Că am fi luat în dărmar vetul. Ce am pe poicioi, pa, dumneavoastră, mea sinceritate, e cam mic. Vezi, zotin Alibea, e cam de shumë mic, zotin Basha. E cam de mic, zotin Berisha, edhe pse jam dar prekosh tashmë me atë. Unë do filloj vet, bashkë me shumë miqtë mi, dhe sepse po e them këtë, se do e bëj baza, nuk do të po e prit nga kupola, nuk do ketë kur bashkim. Kupola drejtuese vetëm do ndahet. Neve do ta nisim se duhet kuptojmë diçka, bashkimi mekanik ne e kemi tani. Shifrat po bëhet vlerë aritmetike, ne bashkimi mekanik na nxjerr akoma edhe më keq. Na prap bash, nuk bëhet bashkim mekanik, duhet bashkim fryme. Po su bashkua Sidi që ka një mendim të caktuar, Redoni që ka një mendim të caktuar, Zoti Kikia ndjes po e marr unë atë iniciativën ta quaj që është një opozitar, edhe mund ketë pse ka bindje të majta, është një opozitar idealist do ta quaj unë në media, se unë ndjek prej kosh, edhe në rrjetet sociale jemi miq bash, në rrjetet sociale pse s'njihemi personalisht. Po su bashkuam me të tre, që kemi çfarë na bashkon. Kemi një kemi sinoret e vlerave, kemi orientimin perëndimor, kemi luftën ndaj oligarkisë. Kemi opozitarizmin e ndershëm. Po su bashkuam ne të tre, dhe ne të tre do t'ja detyrojmë kupolën, do t'ja imponojmë ne formulën kupolës, se si duhet bashkuar, po dhe vetëm do ndahet. Por, unë mendoj... Ka nisëm konkrete, po përgatitet i nisëm konkrete? Jo, sot përgjën fajtore njërë.